A është turp të dërgosh prindrit në azil? Ja si përgjigjet ish konkurentja emisionit të dashuris. Ish konkurentja, Efi, ishte bërë pjesë e rubrikës në trotuar. Tema e kësaj të diele është: A është turp të dërgosh në azil të moshuarit? Efi është prehur se është totalisht kundër dërgimit të prindërve apo gjyshërve në azil. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Unë jam totalisht kundër. Nuk e mendoj dot se si prindi im mund të përfundoj në azil, ashtu si ata më rritën, ashtu dhe unë dua të kujdesem për ta. Ne jemi gjallë, pse duhet kujdeset dikush tjetër për njerëzit e mi, ka thënë Efi ndër të tjera. Thank you.